është thënë që Tani dhe Eduardi kanë ironizuar Luizin dhe Benet Bezin. Pavarësisht ata që kuptojnë e din që shumë marë. Jo, ata që kuptojnë. Jo, pa të regaj unë. Unë kisha shumë qef me bo një video për Eduardin, që është momentin që kam dalë. Ama për dërso vazhdojtë e loja, mra nuk për dosha, unë prejtaj shumë me dhonë shpjegime gjona, se vërtetën e di unë, veç vërtetën, thamë prejtaj, unë kam shumë vite që nuk rej, veç se prejtaj me mojtë mendë që kam rej, po për kryt tre fyve, të bejbet, mo. Prejtaj me mojtë mendë që kam rej, dhe thamë gjithmonë të vërtetën, që sa e që të në pysin e di se një aja është dhonë, një atë se s'kam pasë që me thonë tjetër. Për Eduardin kisha qef me bo një video falenderuse, sepse më ka më shtetë, thosh, shumë herë, më ka më shtetë me shumë gjona. Edhe, e lidha me humor, dëvohen që Luizi të regajt ishka një moment vështirësijet me atë, edhe unë kam pas një jetën gjo me Eduardin, kam pas një moment vështirësijet që i kam kërku një ma në pa një mu. Nuk ka rëndësi me të regu me detaje se si ishte që ishte. Si të ndjesh? Ama e bona krasimin me Benet Becin, me thonë që është Benet Becin jem se ka këtë një situat, një jetën situat kena kënë me atë. E, fute, unë për humor e fute, s'ko alidhe. As Luizi, as Benetës. Kjo është historia dhe vërteta. Për të gjitha ta që informohen me njëherë nga portalet, por versioni vërtet është kjo.